Mirëmbëdhjet. Sot kam vendosë me përgatit djathë të shtëpisë ose zonjën e djathit të shtëpisë, sikurse e kanë përgatit edhe nëna tona. Përveç se që na nevojitën janë 5 litra qumsht, 3.5 të ndryshëm. Bartë djathit ose moja të djathit, siç po shihni në video, e blej këto në marketet e turqit. E gjeni pra në frigorifer ku blehet djathi, si dhe pak kryp. Morrim s'pari qumshtin, edhe hedhim në tenxhere. Elqojna ploqen edhe vetëm e ngrohim qumshtin, jo me vlu, sepse ta ashtu kështu është vluar, vetëm e ngrohlo qumshtin. Pra 5 litra qumsht, tash presim pra dhe sa të ngrohet pak qumshti. Mandej ju nevojitet një cedil, se që i themi ne ka ona e dugagjinit, një cedil, këtë kam ble pra pashtu në markete këto, edhe gjindet këtë cedila që është postafat për djath, ose për reqel që e përgaditin të në Gjermani, marmolat, edhe për ndryshe shamit e postert, ku edhe e kullojna djathin. Pra, presim dhe resa të ngrohet qumshti. Pasi është ngrohur qumshti, pra vetëm sa ta doron gishti, ju me nëzeshëm, e largojna të nxiren prej ploqës e nëzet. Tash e morim barin e djathit për 5 litra, pra ja hedhim një lugë e gjysëm me barë të djathit, si dhe pak kryp. Zohet shumë i mirë, pra. E përzina. Edhe e mbulojna të nxirën tash. Për 5-10 minuta e lem kështu të pëshoj pak, i mbulluar me kapak, pra qumshti. 10 minutave tash e largojna kapakun e të nxirës, edhe e shofim se është në zonë, pra djathi ta mën ashtu si që duhet me qenë, ma shalam i thonë. E prejna kështu si që e prejshin edhe nona tona, pra që del pa hira tash për mi. Tash e morim cedilën. E kam morë një tepsi të fel, e kam qitu një dros, edhe sit. Sit që sit i milën. Tash e morim cedilën, edhe hedhim për mbi sit. Tash e morrim djathin, ka fillu me lëshu edhe hirën, pra edhe e hedhim në cedil. Pra këtu për fundi tash e lëshon hirën, edhe është në tepsi. Mbushet pra tepsia me hirë, edhe e mbushim të cedilën, pra me djath.
E kemi qitë pra krejt djathën tash në cedil. Pra cedilën e shtrinë kështu me dorë pak, nuk e lojmë shumë të rrotë. Në omën tjetër e morim një tenxhere të mbushur me ujë, edhe ja qesim për mi, ku edhe tenxhereja me ujë pra e rëndon djathën që talqoj krejt hirën. E lem pra deri sa krejt djathi talqon hirën, kështu me një tenxhere të mbushur me ujë për mi. E ka lëshu pra krejt djathi hirën, e largojnë ata shtengjeren me ujë që e kemi qitë mi rendu për mi pra, edhe e hekum edhe tepsin me hirë. Hirën e djathit, nëse përgatit një djathë me dëni melon për me hangrë kështu matë fort, këtë hirën që e ka lëshu pra djathi, e merni kështu si është, e qitë një tëngjere, e vloni edhe ja qitni një lukë gjelës krip ose sa doni me post njelmt, e vloni pra, djathin e merni, e preni me thik edhe e paloni në një kufë ose një tegull qelqit, e kryposni me krip edhe leni një natë pra të qëndroj djathi pa hirë. Të nesërmen pra e vloni hirën edhe ja kthenit në zetë djathit, e leni për një o dy, bëhë djathit perfekt. Une nuk e kam për me lonë djathin me lonë të fort, mu e përdori për pite ose për tjetër gjo qa përgaditi, kështu që tashti e prejna pra djathin. Me tik, hira është shumë e shëndetshme po ashtu, me plot proteina, sidomos që kam cek edhe në videon tjetër, që është shumë e mirë për ata persona që kanë probleme me melqin, pra me pi hirën, është shumë shëruse. Tash e nxjerrim djathin prej sitës. E prejna djathin, sidomos bëhet shumë i mirë për mbushjen e specave me lëng, për ata përdori shumë shpesh pra djath të butë. Vetëm që normal të ne ishtojnë a krip. E morëm djathën pra, e kemi hek një copë, e shqipni, se se është bo shumë të mirë, edhe e qesim në një pjatë. Kjo ishte pra zonja e djathit, është shumë të mirë pra për përgatitjen e speca, për përgatitjen e piteve me djath, pra çka të dëshironi nëse doni për me hangër më një herë. Juve ju përshëndes përzemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia, deri në recetën e radhës. Miru pafshim!